Më të të mbëdhjet, shtator 2019 në gjukatën penale për herë të paru do gjuan bombat e para për monstrën si dëshmit e reja materiale. Gjithse ishin 38.000 biseda dhe SMS porosi, por çka realisht kishte në materialet e përgjuara dhe qka dëshmuan më pas ata që ishin përgjuar. Zoran Trajkovski në punës policor ishi si njëri prej atyre që u do në bomba, i cili diku dhjet dit para se të ndohë vrasja e pesfisht në liqenin e Smilkovës, kishte tentuar që shërbimëve të sigurës sigurisë të jep informacione se diçka e pakëndshme mund të ndodhë në vend. Vjedit para vrasjes nga dy burime ka marë informacione se rrëth festave të pashkëve të të ndodhë incident në të cilin të të vua njërës të pafajshëm. Mu tha se të të sëlmojët stacioni policor ose njërës të pafajshëm nuk i tregova burimet, por në asë një moment nuk përmende i liqeni Smilkovas. Sinisha Aleksovski, ish këshiltar për siguri komptare në kabinetin e ish presidenti Gjorge Ivanov, pa ti dëshmuar se informacioni Trajkovskit ishte vetëm interpretim verbal dhe jo informacion i vërtetuar. Gjithmon para festave fetare në diqen procedura operative standarde për mbledhje të informacioneve që ka të bëj me sulme terroriste nga ekstremist të cilët mund të sulmojnë në objekte fetare. Vin informacione nga nën punës policor, ushtar dhe personat autorizuar në Biron për Siguri Publike. Në njërën nga ato, kisha lajmë nga policia, nga nën punë si policor Zoran Trajkovski, i cili më tha se një grupi armatosër, lëviz maleve, dhe mund të bëj sulm bindo një stacion policor, por ishte vetëm informim me goj dhe as njëherë në form të shkruar. U dëgjua dhe ishtë drejtori për siguri publike, Ljub Qotodorovski, i një orë si radnik, i cili pati më huar se ka pasur një hori se do të ndodhë të mostra dhe se e ka turturuar të akuzuarin haki azire se si duhet të dëshmoj për mostrën me një fjalë nuk kam pasur kontakt me atë, posa qërështë para së të ndodhë të rasti. Mënyra e vrasjes të të rinjëve dhe braktisja e veturës në afërsi të kufirit më Kosovën, të regonë është vej për profesionistës, kote janë pjesë të disa mesajëve të cilat aso kohe janë shkëmbyër në mes ishë ministrët e atëherë të, të brendëshëm, Gjelal Bajrami dhe kryetarit të bëdijisa Li Ahmeti. Shqiet qartë se kanë qenë profesionistë, i thash edhe kryeministrit nuk ka ndodhur që ndonjëherë të ekzekutohen fëmi pas shpine nëse dikush do të, të kishte dashur të destabilizoj do të, të kishte sulmuar persona me uniforma ose në një stacion policor, kanë qenë profesionistë nuk kanë lën asnjë një gjurm, përveç gjurmëve të gomave të veturës. Në bisedat e përgjuara, në përgjithsi të gjojë për mënyrën se si janë vrarë të rindë, kush mund të jenë kryërësi e veprës për ekstradimin e dy të akuzuarve të parë, se vrasja është punë profesionistës dhe vëse vështirë mund të gjendën kryërësi e vërtet të veprës. Pas bombave të dëgjuara prej politikanove që dëshmuan, ishim Gordana Jankulovska, Sashu Mjalkov, Blerin Begjeti, Zoran Zaev, Musa Gjaferi, Ali Ahmeti, Bujar Osmane e shumë të tjerë të cilët në përgjithsi kanë deklaruar se nuk e mbajnë men shumë rastin dhe se kanë vepruar si pas dispozitave ligjore. Akt vendimi për të akuzuar të monstros do të merë të martën më 23 shkurt, ku të akuzuar janë Alil Demiri, Agim dhe Afrim Ismailovic, Hakje dhe Fezi Aziri, ndërsa përsa milutën kërkot lirim nga akuza. Më 24 nëntorë 2018, Gjukata soli vendim që lënda monstra të shkojnë në rujgjikim përshka këtë mungesës e provave të forta për rastin.